Ju përshëndet të gjithve nga Flesh Informativ, ju njohë fillimisht me titujt kryesor të ti. Me 106 vota pro dhe vetëm 2 kundër, Kuvendi ka miratuar ndryshimet në kodin zgjedhor të dakordsuara mes PS-s dhe PD-s. Amendamentet e Lulzim Bashës dhe të mediut janë rrëzuar, ndryshimet parashikojnë votën diasporës dhe 2/3 e listave të hapur, ndërkohë garantohet kuota e gjinore dhe për listën e hapur. Lindita Nikolla nuk do të jetë fond kryetare e kuvendit në nisjen e sesionit të ri parlamentar në shtator. Ka qenë vetë Nikolla, e cila përmes një deklarate të shkurtër në seancën plenare të fundit të këtij sesioni, tha se për arsye shëndetësore largohet, ndërsa bëri thirrje që ky largim të mos interpretohet politikisht. Pas punës 4 mujore e ditmore të Komisionit Parlamentar për rrjedhjen e të dhënave të sistemit TIMS, Kuvendi ka miratuar në seancën e tij të fundit të kësaj legjislature vetëm raportin e mazhorancës. Por kryetari i Komisionit Saljani tha se të dhënat e gjetura prej opozitës do të dorëzohen në SPAK. Prokuroria e Tiranës ka shpallur mos kompetencë për hetimet për vrasjen e Aleks Nikës më 21 janar, tani më dosja e plot për 21 janarin është në duart e SPAK, që po kryen hetime për vrasjen shtetërore pas vendimit të gjykatës së lartë. Si pas instat në 6 muaj, Shqipëria bleu 143.000 ton drithra me vlerë 4.7 miliard lek. Deputeti socialist Erjon Branche nga foltoria e kuvendit kërkoj të kontrolohet importi i madhrave që vinë nga Rusia për cilësi. Në Kosovë ka startuar Sunny Hill Festival i themeluar nga Dua Lipa në natën e parë, këngëtarja shqiptare me fan botërore Bebe Rexha krijoi një atmosferë të jashtëzakonshme pasi solli hitin e saj të shoqëruar me Tupana. Lojrat Olimpike 2024 të 33-at në historinë moderne kanë marrë jetë në Paris të Francës me një hapje madhështore që zgjati afro 4 orë. Mes delegacioneve kanë paraqaluar dhe 8 sportistët e Shqipërisë duke valvitur flamurit kuqezi.